Mustafa. Osman, të përshëndes, mirë mëngjes, a ka nisur mbledhja për deputetët fillimisht? Përshëndetje dhe mirëmëngjes Nisida. Në fakt mbledhja e deputetëve të Partisë Demokratike sipas zburimeve tona sapo ka nisur në Selim Blu, por ndërkohë një shfaqje komplet ndryshe na paraqitet në kuvendin e Shqipërisë ku operatori ynë Ervin Daja do të na ndihmojë me këtë pamje të drejtë për drejta ku shikohet që për herë të parë në kuvendin e Shqipërisë Garda Republikës ka marrë një urdhër për të rrethuar hyrjen qendrore të kuvendit me gardh metalik për të penguar 23 deputetë të cilët janë të përjashtuar nga sekretariati i etikës në kuvendin e Shqipërisë si pasoj e djegjes së karrigeve në pra një seancë të para 3 javëve. Ndërkohë që siç mund ta shikoni, gjithashtu në kuvendin e Shqipërisë ka një pranim mjaft shtuar të gardës së Republikës, ndërkohë që deputetët e Partisë Socialiste janë duke mbritur në kuvend për të marrë pjesë në seancën e ditës së sotme, edhe pse rreth 1 orë e 30 minuta. Atëherë, ne sapo kemi mbritur mëngjesin e kësaj dite në kuvend, jemi ndeshur me këtë gardë metalik që duhet thënë, nuk e kemi parë ndonjëherë edhe pse muaj më parë kuvendi i Shqipërisë u përfshi në përplasje mjaft forta mes opozitës dhe majorancës, mes opozitës dhe gardës së Republikës, ku deputet edhe atëherë të përjashtuar u përplasën mjaft fort me gardën e Republikës, por në asnjë moment nuk u pa arsyesh me vendosja e këtij gardi metalik, e cila duket se ka acaruar opozitën, ka pasur një reagim të sapo ndodhur dhe publikuar nga Gazmend Bardhi, i cili thotë: "Ky është kuvendi i Shqipërisë", pra publikon edhe videon nga kuvendi i Shqipërisë dhe të gardit metalik. "Ky është kuvendi i Shqipërisë sot mëngjes, dera kryesore e tij rrethuar me hekura dhe me shumë forca siguria sesa deputet. Shqipëria bëhet kështu vendi i parë që nga njëra anë është vend antar i NATO-s dhe vend kandidat për në Bashkimin Evropian dhe nga ana tjetër rrethon hyrjen kryesore të kuvendit për ta mbrojtur nga deputetët armiq. Kuvendi nuk është burg dhe as qeli burgu, edhe pse shumica përfaqësuese të majorancës qeverisë duhet të ishte sot në burg dhe jo në atë sallë. Shëndrimi i kuvendit në qelinë e rrethuar me hekura të pëllum gjokës e të ngjashmëve të tij është një akt që turpëron Shqipërinë dhe çdo shqiptar." Është ky reagimi i kreut grupit parlamentar të Partisë Demokratike dhe duket se në fakt ky veprim i gardës së Republikës i kuvendit të Shqipërisë ka acaruar mjaft edhe kampin opozitar që do të shohim në momentin që deputetët do të vinë se cila do të jetë sjellja e tyre. Kujtoj që vetëm 13 deputet të opozitës do të munden të hyjnë në seancë, nëse ata do të kalojnë për të hyrë në sallën plenare, ndërkohë që 23 deputetët e tjerë nuk munden dot të hyjnë për shkak të përjashtimeve që kanë marrë nga sekretariati i etikës. E kuptoj. Teksa raporton Osman, shihen në mjaft lëvizje në bordin e kuvendit të Shqipërisë, por besoj është garda ajo që dominon, sepse nuk e di nëse kanë mbritur deputet. Vetëm disa deputet Partisë Socialiste, apo si që është edhe deputeti Petro Koçi që u shikoni në këto pamje, ishte Ermonila Felaj pak më herët, pra vetëm deputet të majorancës dhe deputetet e Partisë Demokratike, si që në thash, janë në mbledhje në Selin Blu. Ndërkohë që janë edhe dy furgon të forcave të ndërhyrjes së shpejtë, të cilët kanë mbritur në kuvendin e Shqipërisë, operatori ynë Ervin Daja do të na ndihmojë me pamjet. Pra janë do duhet kuptuar një herë nëse janë për të hyrë në kuvendin e Shqipërisë apo jo, duke qenë se ka dhe një protestë jashtë kuvendit të Shqipërisë të minatorëve, të cilët prej javësh protestojnë për statusin e tyre. Ndërkohë që siç e thash janë deputetë të Partisë Socialiste, të cilët mbrinë në kuvendin e Shqipërisë për të hyrë në seancën plenare të kësaj të enjteje dhe duket se deputetët e Partisë Socialiste kanë zgjedhur këtë mënyrë të vinë rreth 1 orë 30 minuta më herët për të shmangur përplasjet me deputetët e tyre e deputetët e Partisë Demokratike. Pra me kolegët e tyre opozitar nisur edhe nga seanca e fundit plenare para 2 javëve. Po, me sa duket ka patur një organizim edhe ndërta ndër deputetët e Partisë Socialiste apo jo për të ardhur shumë herët duke qenë se seanca plenare është në orën 10:35 është ora tani dhe ne shohim si rallë herë deputet të sëmajtës që mbrin kaq herët, gardin metalik të vendosur, garda e Republikës që dominon. Nuk e di nga ai sa ke ndjekur deri tani Osman dhe nga informacionet apo burimet e tua parashikon një ditë që do të jetë e zhurmshme dhe me tensione apo do të ketë një stepje nga opozita për shkak të masave që janë marrë ndryshe duhet thënë nga majoranca.
Nga burimet e mia, Nisida, ky vendosje e gardit metalik ka acaruar disi kampin opozitar, dhe të shikojmë sjelljen e tyre. Të paktën ne kemi raportuar për gjatë gjithë këtyre ditëve se sjellja e opozitës në kuvendin e Shqipërisë do të ishte ajo që kemi parë javët e fundit, ku ata nuk do të lejojnë normalitetin parlamentar në kuvendin e Shqipërisë si brenda seancës, ku ata kanë lajmëruar se do të jenë pjesë, por ama kemi parë që në momentin që ata përjashtohen, zhvendoset përplasja edhe jashtë dyerve të kuvendit të Shqipërisë. Gjitha kjo pas dy ngjarjeve të rëndësishme, para që lidhet me mos respektimin e vendimit gjykatës kushtetuese nga deputetët e Partisë Socialiste duke votuar kundër në kuvendin e Shqipërisë për t'i dërguar gjykatës kushtetuese për të shqyrtuar mandatin, ligjshmërinë e mandatit të Olta Gjaçkës, deputetit e Partisë Socialiste, dhe ngjarja tjetër e cila acaroi jo pak gjithashtu kampin opozitar, burgosja e deputetit Partisë Demokratike Ervin Saliani, që prej datës 27 shtator vuan dënimin e tij në burgun e Fierit. Pra ishin këto ngjarje që tashmë kanë prodhuar edhe ngjarje tjetër që ne do ta shohim, besojmë, javën tjetër në datën 23 tetor, kur deputetët e Partisë Demokratike të grupit parlamentar do të udhtojnë për në Strasburg për të mbajtur atje një protestë dhe për të dërguar atje sipas tyre zërin e opozitës, ku sipas tyre burgosen drejtuesit e tyre kryesor, nga ana tjetër qeveria është lidhur me krimin dhe korrupsionin dhe deputetët e opozitës nuk lejohen të hyjnë në sallat plenare. Osman, faleminderit shumë për gjitha informacionet. Do të jesh, do të qëndrosh aty për të ndihur hap pas hapi të gjitha situatat. Kërko linjën me të patur të reja, sepse do të ndjekim gjithçka në transmetim të drejtë për drejtë.